Nëntingu i dëvajtues që rëfen dhimbjen për sakrifikimin e shpëtimtarit birit të Perëndis Jezu Krishtit, me qindra besimtar ortodoks pritën në heshtje ceremonin e nxjerrjes jashtë të epitafit të shenjt nga kisha ortodokse autoqefale e Shqipërisë. E premtja e zezë apo siç njihet ndryshe në kalendarin fetar, e premtja e madhe, shënon ditën e kryqëzimit të Krishtit dhe vuajtjet e tij me kryqin mbi shpinë për të ringjallur të dielën e Pashkës, një ditë në të cilën besimtarët ortodoks ndjekin procesin e varrimit të Krishtit, duke shoqëruar kortezhin në marshim nën shoqërinë e një muzike funebre për të rikthyer sërish në kishë. Është ky një rit fetar që organizohet mbrëmjen e së premtes së zezë dhe që synon të shprehë dhimbjen e besimtarve për kryqëzimin e Krishtit. Në Katedralen Ortodokse të Tiranës, fort lumturia e tij kryepëshkopi Anastas mbajti liturgjinë e shenjtë për besimtarët që ndoqën në heshtje me qirin në duar ceremoninë. Si pas ungjive, Jezusi së bashku me nëzënsit e ti shkoj në Jeruzalem gjatë festës së Pashkove, ku më pas edhe u kape u mor nga ushtarët Romak për të gjykuar nga Ponci Pilat për kryengritje dhe shpallin e ti si mbreti judejnve. Unë gjenjë të rëfenjë se ishte urdhëruar që Jezusi të kryqizohej me një dëras të vendosur në majtë të kryqit me mbi shkrimin Jezusi i Nazaretit mbreti judejnve. A ju detyrua të mbante në kuris kryqin në të cilin do të kryqëzohej. Si pas ungjillit të shenjtë, Jezusi u ringjall ditën e tretë pasi u kryqëzua.